Drysche. Alo. Po. Përshëndetje, flas me fonin? Po, me fonin flas. Si jeni? Un jam Angela. Po. Edhe ma dha numrin tuaj Keti i barit. Doja tani të të tregoja në fakt një hall, një problem që un kam. Se un kam shkuar. Një sekond, të qerëm gjerat. Ke problem me mua personal apo jo, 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 kam për emisionin, kam për emisionin. Atëherë do qëndrosh këtu. Po. Janë disa mënyra jo me mua. Bashk klasin çfarë do problemi që të kesh këtu po? Për emisionin do folur te emisionin. Ne kemi një rrugë të caktuar se si mund të komunikoni me emisionin. Po e di un ato, e di ato se i shof kur i thon ata çunat. Jo, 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 edhe një. Aty është një zotëri që pret popullin çdo mëngjes. Mhm. Këto paradit, u di sukses. Po s'më kanë ashtu, s'më kanë sqaruar më shumë. Un kam çuar mesazh ai numri, kam marrë telefon. Edhe një herë, edhe një herë vart kur e ke çuar, ne kemi qenë pushim këtë ditë. Ju kam javën që e kam çuar këtë muhabet. Edhe një. Problemin tuaj e shikojnë shefat. Ata vendosin nëse problemi juaj do të ndiqet apo jo. Po të ta them një herë ty. Po patë mundsi nëse s'të bezdis. Sepse unë s'kam asnjë vlerë. Ju më unë të dëgjoj po them, po nuk kam asnjë vlerë. Sepse ata që japin vlerë janë të tjerë, nuk jam unë. Unë jam një punëtor i thjeshtë i cili më thon shko bëj këtë dhe shko bëj atë. Nuk mund sa do të më thuash si unë nuk kam për detyrë dhe nuk e kam nuk e them dot atyre tjerë, sepse mendoj që un kam diçka me jush, më japin para, më bëjnë këtë, më bëjnë atë, kam të prerë këtë. Në mënyrë kategorike. Jo, jo, un thjesht dua të ta shpjegoj se nga që më ka zënë halli, prandaj mund të ta shpjegoj. Po shpjego sa të duash, por tani un domethënë këtë vendbanimin e kam në Gramsh akoma, pavarësisht se jetoj tani se jam studente, jam këtu në Tiranë. Edhe në Gramsh, certifikatën time më kanë nxjerr nga trungu familjar, nuk e di pse, dhe te certifikata ime u figuroj si grua e ndarë me një fëmijë. Ti në fakt i ke bërë këto veprime jenda? Jo, jo, unë as nuk jam martuar, as nuk kam fëmijë, asnjëherë s'kam bërë. Mhm. Kur kanë bërë kjo? Po, unë tani dua që të iki jashtë se jam e fejuar me një djalë që jeton në Angli. Duat hiki jashtë, po kjo gjëja më prish shumë punë se përveç se më kanë dalë këto certifikatat kështu. Dëgjoj çik shpejtësh. Se hallin e kam më të madhun. Un këtë djali nga Anglia nuk më pranon në këtë lloj gjendje dhe un kam shkuar edhe në ginekolog që i kam treguar atij që un jo fëmijë, jo jo, po as të tjerat si kam provuar. Më dëgjoj tash. Edhe një. Ju do të merreni kur ka ndodhur ndryshimi në gjendjen civile. Bën një kërkesë në gjendjen civile për të marrë certifikat familjare. I kam bërë unë gjitha këto kërkesat, por nuk më pyet njerëri më fonin. Më thon ik. Më thon ik. Më kanë ndier edhe jashtë nga kjo gjendja civile. Ata që janë punonjës atje, ca gra në Gramsh. Edhe një herë, se kërkohet llogari punonjës gjendje civile. Punonjës gjendje civile është një punonjësi që i ka rënë rastit të punojë aty me këtë çast që i jeti. Më dëgjon? Po. Para sa e kam qenë shumë të tjerë. Në sistem nuk ka e të punojë që e gjenje civile. Ki ka mes të tjerë në kone e Berishës që u jep 1.000 lek për familje. Edhe po kam shkuar unë gjitha ndej, po ata më dërën me fëmi. U që fëmi zeza, unë s'kam bërë seks as njerë. Moj, dëgjo, edhe një, unë nuk po të them të vërtetën tëne është ashtu si ti po thua. Jo, po ashtu është se unë kam marrë letrën nga ginekologja, e kam çuar atë djalit që është në Angli, ai tani më ka zënë halli. Se më ka zënë halli se po zonjë zeza mos, unë jam studente, të thash. Ai më ka zënë halli tani. Unë i çoj letrën nga ginekologja, ai më thot ti del me fëmijë. Ku e bëra fëmijën unë? Moj do dëgjosh apo s'do dëgjosh? Më fal. Çi duhet punosë zonjë civile çka ke bërë ti? Jemi fëmijë me fëmijë. Si kërcet fare atje? Jo, jo, letrën ja kam çuar ti djalit unë, se jam e fejuar, po ai tani më thot më ke gënjur edhe nuk je ndershme. Moj ti tash ti ato janë probleme që i zgjidh ti me atë. E pra po këtë të certifikatës, ç'a ti bëj unë? O zonjush, do dëgjosh? Po. Do ta zgjidhësh? Po, po, po. Ta zgjidh se më ka zënë halli se u ndava. Moj ti, tash ti më dëgjon çfarë po them unë tash ti? Po. Po nuk e di kush është ai, dhe si gjykon ai, është e drejtë e tij të gjykojë si të dojë. Ne nuk hyjmë asaj
ati problemi. Un po them kështu, se ti s'e mban goja, asgjë, ti ke vajt me vrap i ke thënë ati më kanë bërë kështu. Prandaj mbaj topin vet. Nuk po diskutojmë këtë. Po ç'ti thoja se do ikja unë, do ikin në Angli, unë s'më dilin letrat. Edhe një herë. Ti shikon që kanë dhënë një keq kuptim. Në rregull, ky është keq kuptim. Po, po. U ankove ku? Te gjendja civile kam shkuar, po ata më do më nxorën jashtë. E thash do marr nga fiksi. Po ti do më dëgjosh se ti s'dëgjon. Ku? Jam në hall. Mo je në hall, po ti do më dëgjosh apo ti po më fut mua në hall tani? Ku e ke gjendjen civile? Gjendjen civile në Gramsh, mo në Gramsh. Mo i zonj e nderuar. Ke trum familjar, ke që, më kanë nxjerr pra, më kanë nxjerr nga familjarja, më kanë nxjerr me prindrit, edhe më del sikur jam me një fëmijë. O zot. Po ja, dëgjoj se këtu jam unë te gjendja civile. Do të flasësh. Alo, përshëndetje, ofoni, drejtori i gjendjes civile jam. I kujt? I Gramsit. E rezulton që sot ti ke ditëlindjen. Jemi live në Top Albania Radio në ndryshe. Ti tani u futen kurt, ça do më? Ta bëron edhe? U futen në kurt. Ça kurti më? Kurtin që kemi rrëzuar Adi, Pojana, Angela dhe unë, Salsano. Jeni të sëmur nga... Jemi të sëmur, po. Një sekundë, ne jemi ndryshe. Jemi ndryshe në foni. Ne të jeni ndryshe, po që jeni ndryshe, jeni... O të keqe motra ty... Edhe, u përsh 100 vjetës! Edhe 100... Foni, more, foni... A ju jeni të shkarë nga tërte kore... O, mjerë u me këpunoj... Shaka, doj... Mjerë ti... Për natë të së vjerës... Shaka... Më kaq kishim ja, do ta mbyllim ja. Faleminderit shumë. Kjo të thotë që ti je shumë, domethën detajist, doje detaje për treguar që kjo është dhe i pastër, janë mbi të gjitha, duhet ta themi këtë. Mirë fona. Rof pastërtia. Një fona, fona. Ne sundim për çokoladat që na solli sot mëngjes. O fona, edhe një pyetje kam. Si ka mundësi që i del certifikata me fëmijë kur ajo nuk ka bërë asnjëherë dashuri? Sex. Nuk ka bërë dashuri asnjëherë dhe del certifikat me fëmijë. Po pse ato që lindin duhet patjetër që të... Dhe kjo e ka Emilin e dytë e ka Maria. Mirë foni. Maria, o çfarë do na bëni se na ngjesh të thotë pa. Hajde mirë pavë gjithë mia, dyrt të gjofshit. Edhe 100, surprizë për ty sot. Gëzuar. Ndryshe, Top Albania Radio.